Ardian Hoxha, djali biznesmenit të zhdukur Remzi Hoxha, I cili akuzon ish-kryeministrin Sali Berisha për rëmbim dhe vrasje të babait të tij. Në një intervistë të dhënë ditën e djeshme, Ardian Hoxha foli për shpalljen non grata të Sali Berishës dhe për babain e tij Remzi Hoxha të zhdukur prej vitesh. Mendoj se me këtë vendim është hyer akulli I Sali Berishës dhe tani mendoj se duhet të dalin të gjitha krimet që ai ka bërë, jo vetëm rëmbimi dhe vrasja e babait tim. Do dëshiroja që sa të jetë gjallë të përjetojë të gjitha këto turpërime dhe mos shkojë në botën tjetër pa I ndjerë të gjitha këto poshtërime, të cilat I meriton, një nga një. Tha dje për gazetën Dita Ardian Hoxha, djali I Remzi Hoxhës. Ndërkohë, sot gazeta ka publikuar një letër të shkruar nga burgu nga ish trupruja I Berishës, Izet Haxhia I shkruan Ardian Hoxhës dhe I thot se babai I tij u vra sepse ishte një nacionalist, ndërsa trupi I tij është hedhur në det pas vrasjes me tortura mizore në bazën e shikut në vajin të Lezhës. Haxhia më tej I bën apel shtetit shqiptar që çojë para drejtësisë kumbarun dhe Sevgjinin, qoftë edhe në statusin e të penduarit. Pjesë nga letra e Izet Haxhis për Ardian Hoxhën. Ardian, lexova intervistën tënde në gazetën Dita dhe ndihemi prekur. Ti je rritur pa babain tënd, ashtu si fëmijët e mi janë rritur pa mua. Unë ju drejtohem juve si një baba që ka me vite që nuk takon fëmijët e ti, për shkak të të njëjtit person që juve ju ka bërë të kërkonit të drejtën më të ligjshme në botë, një varr. Babain tënd Ardian e vrau shteti am dhe veglat e shërbimeve sekrete fqinje, e vran sepse ishte një nacionalist, dhe më e tmerrshmja, pasi e vran në tortura mizore, trupin e tij të pajiet e hodhën në det. Pse? Sepse Remzi Hoxha ishte një dëshmitar I tradhtisë së tyre ndaj adheut dhe shqiptarizmit. Unë nuk gjej fjalë t'ju ngushëlloj juve, por vetëm një apel kisha për shtetin shqiptar sot. Kumbarun dhe Sevgjinin t'i çoj para drejtësisë, qoftë edhe me statusin e të penduarit. Vrasja dhe zhdukja e kufomës së Remzi Hoxhës është një njollë e zezë në historinë e shtetit shqiptar, është në nderin e kësaj qeverie që të vijë në vend sadopak dinjitetin e këtij shteti, duke zbardhur këtë krim makabër. Më poshtë intervista e Ardianit, dhënë 2 ditë më parë për Dita, Ardian Ju keni akuzuar Sali Berishën për rëmbimin dhe zhdukjen e babait tuaj, por cila ishte ndjesia që patët kur u informuat se ai, Sali Berisha, ishte shpallur non grata nga SBA? Kur u informova që Sali Berisha u shpall person non grata në SBA, normalisht u ndjeva mirë, pasi ishte një rikonfirmimi I asaj që ne e kemi thënë dhe ditur prej shumë kohësh, që Sali Berisha është një njeri I ligë, një njeri që ka bërë shumë krime, një kriminal. Pra ka ardhur koha që të gjitha zullumet që ka bërë në këto 30 vite të dalin në shesh. Ndoshta tani është vetëm fillimi I daljes së tyre në dritë. Le të shpresojmë edhe një herë. Ai tani është në kohën e pleqërisë që normalisht duhet të thotë se nuk ka më ndikim direkt në vendimet politike, por unë mendoj që sa është gjallë ai do të jetë pengesë për gjitha zhvillimet në Shqipëri, rrjedhimisht edhe për zbardhjen e krimeve të ndryshme që ka bërë dhe janë bërë në kohën e tij. Shpresoj që shpallja non grata të jetë vetëm fillimi I rënies së lavdisë që ai aq shumë e kishte kërkuar dhe ëndërruar, qoftë edhe duke shkelur mbi kufoma. E konsideroni të vonuar këtë vendim të Departamentit të Shtetit? E konsideroj pak të vonuar, të them të drejtën, por përsërisi thona sa fjalës së urtë popullore, më mirë vonë se kurrë. Mendoj se me këtë vendim është thyer akulli I Sali Berishës dhe tani mendoj se duhet të dalin të gjitha krimet që ai ka bërë, jo vetëm rrëmbimi dhe vrasja e babait tim. Do dëshiroja që sa të jetë gjallë ti përjetoj të gjitha këto turpërime, mos shkoj në botën tjetër pa I ndjerë të gjitha këto poshtrime të cilat I meriton, një nga një. Por reagimin e Berishës, faktin që do e hedh në gjyq për shpifje sekretarin e Departamentit Amerikan të Shtetit Anthony Blinken, si e shihni ju? Propagandë dhe për të tërhequr vëmendje në krah tjetër. Ai e ka shumë të vështirë të ndryshojë rrjedhën dhe është shumë qesharake kjo padi, po ka qesharake dhe çmenduria e radhës është që thotë se është shpallur non grata për shkak të Kosovës. Mendoni se do dënohet? Do duhej, patjetër. Ai këtu ka qenë dhe krimet e tij kemi parashikuar, por gjithashtu ka qenë I zoti për t'i mbuluar. Megjithatë vjen një ditë kur jo gjithçka fshihet, një ditë do dal boja. Pra aq vite jetë sa I kanë mbetur dhe sa është gjallë Sali Berisha, mendoj se do të ketë pleqërinë më të keqe që ka kaluar dikush. Do të ndihet I poshtëruar, do të ndihet keq për veten, por edhe për pasardhësit e tij, të cilëve nuk u ka lënë vend në Shqipëri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.